Ndërmarrja e shërbimeve të punëve publike në bashkinë Shkodër ka përfunduar me sukses pastrimin dhe zhbllokimin e kanalit vaditës në fshatin Hotiri. Kjo ndërhyrje pritet të ndihmojë në përmirësimin e sistemimit të ujitjes dhe në rritjen e prodhimit bujqësor për komunitetin e kësaj zone. Bashkia Shkodër ka ndërhyrur pak ditë më parë për pastrimin e kanalit vaditës në fshatin Hotiri në njësinë administrative Rrethina. Këtë ndërhyrje e kanë vlerësuar edhe banorët e zonës. Se tash 30 vjet s'ka nuk kush dorën ta. I shërben tokave. Po si shuvem, si s'mon marë u tokave, të bërë një shtu i kjetë të në kanalet, në skrabatit që ishme partit punës me vjetë gjahë, vetëm me pomë pa ujtë, tu i pagu e lek tre fishin me kurend. Par me pastru, dhe kanë pastru, po. Ashtë të nevojshme në rrimi e për pastrimi nësoj? Po, normal. Nuk jetoj këto, në part, jetoj në Itali, por gjithësësi, pak të një pastrimit e kanalëve do të punojnë, komuna, administratore, kush ashtaj, do të punojnë, për mi bojnë të pastrimit e kanalet, pak të në kërësore se ata si janë private në për shpia, ata i bojnë vetë si cili. Kras pastrimit e kanalve vadice, ndërmarrja shërbimeve të punve publike, është angazhuar dhe në mirë mbajtjen e rrugve në njësit administrative, ku ndërhyrja fundit është bërë në rrugën Pietrushi, në fshatin Grudere, për pastrimin e rrugës nga Bimësia dhe Shkurret.